bashkë me të bijën Klarën, u vra nga burri. Por shtetin nuk është se mori masa që Valbona Markut t'ja mbroj 4 fëmijët e saj të gjallë. Ata po del të jenë zjerë jashtë vendit, por nuk dihet sakt nëse janë në Gjermani apo Shqipëri. Këtë nuk e mori vesh Klani as pasi kontaktoi të gjitha autoritetet përgjegjëse. Vajzat V.N. 14 vjeç, V.N. 12 vjeç, L.N. 11 vjeç dhe djali P.N. 7 vjeçar, pas krimit të kryer nga babai i tyre, ju dhanë kujdestari të përkohshme Lule Markut, nënës së tashmë të ndjerës Valbonës, nga qendra për punë sociale në Gjakov. Me datën 10/8/2012 caktu kujdestare gjyshja Lule Marku, kujdestare të përkohshme. Për 4 fëmijë të ndërsaj me vendim nga qendra për punë sociale. Pëlqimin për të qëndruar tek gjyshja e dhanë edhe 3 vajzat të cilat janë mbi 10 vjet. Ata kanë dhënë pëlqimin dhe kanë qenë bindimi që ata më qëndruan te doja. Edhe kryesisht që gjyshja e tyre do thotë të jetë kujdestare e përkohshme. Na kemi bërë këtë vendim. Dhe procesi do thotë ata janë vendosur në shtëpinë e vet në fshatin Brekoc. Por Lule Marku nuk i mbajti fëmijët në shtëpinë e tyre në Brekoc, siç ishin marrë vesh me organin e kujdestarisë. Zyrtarët e këtij të fundit thonë se kur u shkuan në shtëpi për vizitë, nuk i gjetën aty. Kemi shku, kur kemi shku, se kemi gjetë për kanë shtëpi. E kemi gjetë dyrët e hapura, shtëpia braktisme, dhe kemi thirë aty, nuk ka shkërkush, kemi pas qasje. A kemi lajmëru policinë? Po, kemi lajmëru policinë me njëherë. Policinë kemi lajmëru. Kërkesa ka qenë me datën 23/8/2018. Ju kemi drejtu policisë me kërkesë që mërëna mundësive ti identifikoj përgjindën fëmija kujdesarja cilën na kemi pru, ndërsa me datën 38/2018 kemi njëftim në përmet e mailin nga policia që nuk ka të dhëna në sistemin informativ për kalimin e kufirit në asnjë shtet. Por nga burimet e të afërmet e tyre, ka konfirmuar se ata janë në Shqipëri me gjyshën e tyre. Por në njësinë e hetimeve, e cila është marrë me rastin drecaj, thonë se nuk kanë pranuar asnjë shkresë nga qendra lidhur me këtë çështje. Sa i përket çështjes së fëmijëve, ne deri më tani nuk kemi pranuar asnjë kërkesë, asnjë urdhëresë, asnjë ankesë nga asnjë pal, as nga qendra për punë sociale, as nga prokuria apo nga gjykata apo edhe nga familjarë. Megjithatë, komandanti i stacionit ka version tjetër nga ai kryehetuesit. Po, kemi pranuar një shkresë nga qendra për punë sociale, realisht kemi pranuar shkresë në stacion policor Gjakovës, për shkak se hetim trajnale veprojnë vetëm me menaxhimin e rastit të vrasjes, ndërsa me raste të tjera më të rëndomta veprojnë në asnjë stacion. Në shkresë është kërkuar që të dihet vendolja e fëmijëve të Valbona ndajsat apo pjesë ndajsat në këtë rast. Në anën tjetër, drejtori i QPS-s nuk e di sakt se kur ka qenë hera e fundit që punëtorët social i kanë takuar fëmijët. Kjo u vu në pa, me që gjatë kohës kur ai po intervistoi nga televizioni në zyrën e tij, ishte prezente edhe menaxherja e rastit, Valbona Rizvanolli. Për i datës, mas datës 11, ta nuk i kemi mujtë mi taku asë një herëna. Apo në kuptën? Po, ta shko, po me datën 22, a mundesh me përsërit edhe një herë, me datën 22, më duket që kemi 22 kush që e kemi paraqitë rastin policia, po? Me data 23/8 ju kemi paraqit policisë. Për herë të parë. E pse nuk e keni paraqit me 11 gosht, me njëherë kur nuk e keni gjetë familjarë të vërë? Jo, se kjo. 11 gosht që e di dhe 11 gosht. Se po thot që 11 gosht i ka qenë dita. Ma sa ditëve në kemi? Sa herë ju në gjyshja u artë këtu, që kemi kërku për me... Po me datën sa na si kemi gjetë të shkri? Kemi ato raportet në fejt që në kusë i mikoni, ku i mikoni. Pasi këta bisedojnë, tregojnë se QPS ka pasur vazhdimisht kontakt me familjen Marku gjatë javës së parë pas dhënjes së kujdestarisë përkohshme më 10 gosht. A konsideroni që ndoshta atë pjesën pasa fatë një vëtë një amore këtë një pas kontakt të vazhdueshëm deri me datën 23 gosht, apo kur nuk i keni gjetë 22, 23 gosht, kur nuk i keni gjetë 23 gosht, kur nuk i keni gjetë aty në shtëpe, pasi që keni shku, a konsideroni që keni mujtë me bërë në lëshim këtë periudhë që nuk i keni vizitu për çdo ditë me pa nëse ata janë aty? Jo, jo, si që keni jo, na kemi pas, në qatë javë kemi pas kontakte. Javë në pa. Po, edhe akon e vërtet që nga një herë... Rësht një apsirë këtu mes. Nga një herë kur kemi pas kontakte me ta, se kemi qenë të interesumë për çdo ditë mi pa, e mi vizitu, dhe thëtë nga kanë thonë që jemi të një lakë e tjetër sën, dhejnë këtë kohë nuk mujë me qenë aty. A kitë kjo. Në është ta qaj proces, se gati për çdo ditë kemi pas qasim me ta. Për çdo ditë gati. Se kemi qenë shumë të interesumë për ta,
Edhe kemi qenë të interesuar që të mësojnë fëmijëve që kanë çështje të psikologu për shkak të gjendjes tyre emocionale. Ju keni kontaktuar gjatë kësaj kohe me gjyshin e tyre apo që ka pasur nuk kanë shpërndarë? Me gjyshin. Ata e kanë pasur të dojnë këtu. A ka qenë dyshuese kjo që ju shmangë ndoshta juve? Kur nuk e kemi vërejtë atë çështje. Fëmijët janë mirë, fëmijët përgatitshëm. Kështu, anës së rasti është i ndjeshëm dhe katër fëmijët mbetën pa prindër, QPS nuk di asgjë për fatin e tyre. Ku kemi shkuar ne? Tashtit po, ne prap kemi shkuar. Prap kemi shkuar. Ne kemi po, më i çushon në stop kemi shkuar. Po, po, në shpellë pa kemi vetë kushti ka shin, nuk dim ku jemi, kur kush nuk kemi mujt me bash. Asnjë ndonjë komunitet. Absolut, absolut. E policia pretendon se ka mësuar që fëmijët janë djerë jashtë vendit dhe atë në Shqipëri, aty ku e kam priardhjen edhe prindërit e Valbonës. Neve me njëherë kemi beprue me një situatë inteligjente dhe kemi konstatuar se fëmijët nuk janë në shtatin Brakoc dhe në bazë të informatorit inteligjente ata të gjithë në Shqipëri. Lidhër me këtë neve kemi konstatuar edhe në sistemin BMS të kofinë që nuk është kalur kufirin një ligjore. Kemi këtu shkresë që janë shpunzacionale dhe deri tash jemi duke pritur prova të tjera të vazhdueshme. Por familjarët e vrasësit të dënuar Pjetër Ndrecajt thonë se QPS nuk i ka kontaktuar ata asnjëherë për këtë çështje, ani pse e detyron ligji, ndërsa pohojnë se fëmijët nuk gjenden në Shqipëri. A keni kërkuar edhe jo ndonjëherë me i marr ata fëmijë do të thotë me kujdes jo për ta si familje? Po, kena kërkuar, po nuk na kanë pranuar, se na unë kam bëj çikot, kam bëj fëmijë. Fëmijë nuk janë në Kosovë, fëmijë janë në Gjermani, i ka muë gjyshja vetë. Në Gjermani janë? Po, në Gjermani janë fëmijë. Unë nuk di, edhe në që janë shumë keshë dhe mekë, janë të janë konë në sëgurit shtetit, po nuk, s'kanë muë vërsh të për shtetë, s'kanë muë vërsh për shtetë Kosovë. Kuj, keni jo këto informacione, ku po e dini se fëmija janë në Gjermani, apo keni kontaktu me ta, apo se? Ja, s'kina kontaktu, po në kanë treguhe. Në kanë treguhe, se i kemë në i loket i kina këtu, Bajanokin e kemë doj, në Bajanokin pjetët vlotëm, e kemë mi muklisar, në kanë treguhe se janë Gjermani për momentin qërë. Pas këti dyshimi që u hodhë nga familja Ndrecaj, klani kontaktoi edhe me ambasadën e Gjermanisë në Prishtinë. Të njëjtit, as nuk e kam pohuar, por as mohuar se ka një huri për vendodhjen e fëmijëve. Si pas regulave të institucionit, ambasada e Gjermanisë nuk mund të japë ndonjë koment rreth çështjeve personale. Klan Kosova e pati të pamundur të marrë një përgjigje nga vëllai i Valbonës, Shkëlzeni, nëse fëmijët janë me ta. Me arsyetimin e tij se ka qenë intervista e televizionit me vrasësin Pjetër Ndrecajt, krimi dytë që është bërë ndaj familjes së tij. Por ai ka thënë agjencisë Fakte Plus se fëmijët nuk janë në Kosovë, por janë me gjyshin e tyre, aty ku ndjen të sigurt. Pasi shteti nuk është përkujdesur për ta, ndërsa kanë qenë të kërcënuar. E ligji mbi aspektet civile të rrëmbimit ndërkombëtar të fëmijës, parashet që për daljen e fëmijëve jashtë vendit të merret miratimi ose i prindit ose i organit të kujdestarisë, përndryshe konsiderohet si rrëmbim ndërkombëtar. Në këtë rast nuk është marrë asnjë leje. Organi kujdestarisë në dhjetor të 2018-ës çoi kërkesë në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale për të ndërmarrë diçka rreth kthimit të fëmijëve në Kosovë. Kjo ministri i delegoi kërkesën e QPS-s në Ministrinë e Punëve të Brendshme, dokumente këto të cilat televizioni i ka parë. Më vonë, edhe MPB-ja kërkesën e njëjtë për riadhësimin e 4 fëmijëve të Ndrecaj e çoi në Ministrinë e Drejtësisë më 24 dhjetor. Po ne jemi të pritur Ministrisë së Drejtësisë. Me në këtu informatën për riadhësimin e fëmijëve. Se ata janë kompetente për këtë proces. Do të thotë, nëse mund të interferojmë këtë rast më tepër, parësisht se Ministria e Drejtësisë ka mbetë me kry detyrën po, me umer me organet e Shqipërisë për mirë riadhësimin. Po, është vërtet. Sigurisht përmes Ministrisë. Do të thotë, a është sigurt që këta fëmijë në Shqipëri tash? Na nuk kemi dhënë. Përderisa ajo ka humbur për kalim një kufi ilegale që mund të thotë shumë të tjerë. Ka dëshirë shkojnë, ta kanë mi kërkuë dhe kanë mi zbulu ku janë fëmijët dhe mi punë fëmijët në Kosovë. Në qendrën për punë sociale, thonë se për çështjen e zhdukjes së fëmijëve është njoftuar edhe Prokuroria Themelore në Gjakovë. Që kanë dalë që Kosovë. Prokuroria është një ndjenjë për fëmijë që na nuk i kemi gjetë, dhe a vetëm policisë ka sondazh në shtatë prokurorisë. I kemi dhe shkresat e prokurorisë që kemi kërkuar. Edhe për prokuroritë keni kërkuar? Po. Por kjo mohohet nga prokuroria. Jo, prokuroria nuk ka qenë ndjeni për vendodhjen ose se kujt i kanë takuar fëmijët e Pjetër Ndrecaj. Ne sot po informohemi nga ju
që gjyshja vetë, gjyshja fëmijëve i ka në posedim për momentin fëmijët. Realisht, qendra për punë sociale nuk na ka informuar dhe as përmes shkresës zyrtare, as përmes telefonit dhe ne nuk jemi të informuar për këtë rast. Përfundimisht, vendodhja e saktë e fëmijëve të Pjetër e Valbon Andrecajt nuk dihet që prej gati 8 muajsh. Në këtë rast, Klan Kosova ka kontaktuar me zyren për bashkëpunim ndërkombëtar në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë për të kuptuar nëse kanë mësuar diçka për fëmijët. Ministria e Drejtësisë ka ndërmarrë të gjitha veprimet të nevojshme, duke u bazuar në kompetencat që jep ligji mbi aspektet civile të rrëmbimit ndërkombëtar të fëmijëve, duke përcjell dosjen për veprime të mëtejshme tek shteti ku dyshohet që janë fëmijët, sipas kërkesës së Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale. Mirpo ende nuk kemi pranuar asnjë përgjigje nga shteti ku është adresuar kërkesa, përkundër insistimit ton për një përgjigje. Tashmë Lule Marko, gjyshja e fëmijëve të Ndrecajt përveç se ka dalë jashtë kufirit ilegalisht me mbesat dhe nipin e saj, ajo nuk e gëzon më as kujdestarinë e përkohshme. Në moment që na kemi konstatuar gjendjen e tillë për shkak të raportit e informacionit policisë, kemi anuluar vendimin të cilën ka qenë ajo kujdestare e përkohshme dhe më njëherë kemi shuar vendimin e organit kujdestarisë të caktuar kujdestarin në qendër për punë sociale për arsye se na kemi obligim ligjor. Kësisoj po del se fëmijët ndodhen jashtë kufirit, pa ndonjë kujdestar ligjor apo për kujdesje shtetërore.